Si t'ja baj thot, kur burja e besën Allahut që ka mu këty prap të namazi, ka milan cigaret, bigjozin, po aj prap edhe pse ja e besën Allahut prap këthejt njëtat probleme. Po pyti kështu bashortja ti, ty Allah që përbleft për kujdesin që e kënë dhe i burit. Buri këthejt prap në të harame ose më kate, edhe ti prap më su dërza. Aj këthejt prap edhe ti këthejt prap me këshila edhe me sjellet mirë. Më su dërza. Ti e duke e dashtë mirën burit tanë, mëse më rinati, mëse nima shëjtanit kundër burit tanë, sepse edhe në këtë peja mire se Allahu a.s. një sahabi ka bo më kate, apo më konkretisht ka pi alkohol, Resulullah se Allahu a.s. ka ngrit dispozitën e dënimit për alkohol, po njoni prej sahabve ka malku, ka thonë asa shpesh po pin alkohol, zotje malkoft, pejgamberi a.s. ka thonë mëse malkov, lohën tanë, se mëse nima shëjtanit kundër ti, ky po bjen këtë sprovë, Thotë, vëllahi, unë e di që e da këj burë Allahun edhe pejgamberin, sa Allahu alesem. Pandaj, e jo gjithë kush që i banë më kate, detyrimisht është i prishtë dhe edhe është i banë. Ka herë njerëzit kanë rando sprova që është problem më u largu, nuk për arsyetoj absolut, por ti mos u dërza sepse nështë ajo është në siklet, por mbrenda hala është të vujt, të banë luft me atë keqen që ka brenda vetës, ti banë u krahi ti, mos u dërza edhe mos u pëshpresën të Allahu gjëleshanu hu.